Udhëtim në zemër të tregtimit të drogës në Shqipëri është ky titulli i një prej cikleve dokumentarësh të emisionit Narkotika të televizionit italian Rai 3. Në emisionin e së mërkurës mbrëma dolën në pa fakte mbi kultivimin e kanabisit në vendin tonë dhe sofistikimin e grupeve kriminale shqiptare të trafikimit të lëndëve narkotike. Emisioni nis me pamjet e kultivimit të marijuanës nga Lazarati për të treguar historinë e Shqipërisë, sikurse thot një nga vendet kryesore prodhuese të marijuanës dhe lidhjes me mafjen edhe sot. Është prokurori antimafjes italiane Nicola Gratteri, ai që flet me shifra konkrete. Një treta e Shqipërisë është e mbjellë me kanabis të modifikuar gjenetikisht. Është një bim shumë rezistente dhe më e fort krahasuar me marijuanën e mëparshme. Verën e kaluar ne sekuestruam 9 ton drog në vetëm një ngarkesë në kanalin e Otrantos. Sipas kreut antimafjes italiane, nga Otranto trafikantët shqiptar të drogës kalojnë edhe kokainën. Non solo arriva la marijuana attraverso il canale. Nga kanali Otrantos në Itali nuk vjen vetëm marijuana, por edhe kokaina. Sot kemi organizata shqiptare që shkojnë në Amerikën e Jugut, blejnë kokainën dhe e sillin në Europë. Albanesi që vanno in Sud America comprano la cocaina. Emisioni Rai 3 tregon se me këtë avion të vogël Guardia di Finanza monitoron terrenin shqiptar për të parë zonat se ku është mbjell marijuan. Fakt është, sipas Guardia di Finanza në Shqipëri, se pavarësisht rënjes së kultivimit të kanabisit vitin e kaluar, këtë vit ka një shtim të tij. Sa më zhvilluar të jetë bima, aq më mirë e dallojmë. Për shembull, në vëzhgimin e terrenit, shohim se ka disa zona me kanabis afër njëra tjetrës. Pas zbulimit nga ana e Guardia di Finanza, është policia shqiptare, thot dokumentari, që aktivizohet për të azgjësuar në terren drogën e mbjellur.